Për të aksesuar Microsoft Teams-in, mund të ndiqen dy mënyra. Mënyra e parë mund të realizohet me anë të aplikacionit web të Microsoft Teams-it që aksesohet në browserin e kompjuterit tuaj. Ndërkohë, mënyra tjetër është në qoftë se instaloni programin e Microsoft Teams-it në kompjuter. Për të ndjekur mënyrën e parë, pra për të aksesuar aplikacionin web të Microsoft Teams-it, duhet të ndjekim këto hapa. Kërkohet në internet Microsoft Teams. Dhe tek faqja kryesore e Microsoft Teams-it do të na jepen mundësitë, siç janë këto butonat. E para është sajnja for free nëse duhet të krijojmë një përdorues të Microsoft Teams-it, ndërsa e dyta është nëse ne e kemi të krijuar këtë përdorues dhe duam të aksesojmë. Ne po zgjedhim opsionin sajnin, tek e cila na ofrohet mundësia për të përdorur këto përdorues që janë përdorur më përpara apo një përdorues të ri. Po zgjedhim një përdorues ekzistues dhe të kërkon që të vendoset pasuardi. Në momentin që dritarja e përdoruesit tuaj tenton që të hapet, do t'ju shfaqen dy mesazhe. Mesazhi i parë kërkon që donit që të shkarkoni aplikacionin e Microsoft Teams-it në Windows apo donit të përdorin aplikacionin web. Ju zgjidhni duam të përdorin aplikacionin web dhe do të shikoni se do të hapet dritarja e këtij përdoruesi me klasat përkatëse. Ndërkohë, nëse është e nevojshme që ju të shkarkoni aplikacionin e Microsoft Teams-it në kompjuterin tuaj, atëherë kjo do të jetë në varësi të sistemit që ju po përdorni. Prandaj, ne zgjedhim Microsoft Teams Download on any device. Ku na ofrohet mundësia e disa setupeve në varësi nëse kemi kompjuter desktop apo përdor po përdorim një mobile. Mjafton të shkarkoni njërin nga këto setupe në varësi të asaj çfarë keni të instaluar në kompjuterin tuaj dhe të vazhdoni me hapat e mëtejshëm. Ne po tentojmë të shkarkojmë Windows 64 bit. Pasi setupi Windows 64 bit është shkarkuar, atëherë ne mund të procedojmë me instalimin. Run. Dhe do të na shfaqet kjo dritare. Kjo dritare do të na japin disa mundësi. Pjesën e logimit me përdoruesin që ne kemi aktual me adresën e emailit unitir apo sajnja for free me një përdorues tjetër. Po vendosi. Kërkohet vendosja e pasuardit. Allow my organization to manage my device. Da, çekoni. Dhe para nesh na shfaqet edhe dritarja
e Microsoft Teamsit për përdoruesin aktual me klasat që ai ka ekzistuese. Nëse do të hasni problematika gjatë logimit të këtij përdoruesi, si në rastin konkret, ku mund të ndodhin si efekti haresës së passwordit të këtij përdoruesi, atëherë është e mira që të komunikojmë me suportin teknik. Duke dërguar një email në adresën Universitetit të Tiranës, ku mund të përcaktoni edhe një kërkesë për resetimin e passwordit të përdoruesit tuaj.